kam ballën lidhje, e kam me zë në rregull. Po në rregull. Balla, ju dëgjova dy ditë më parë në komisionin parlamentar ku po flisnit sërish për mbrojtjen e grave, dhunën ndaj grave. Tani ky është një problem shumë kompleks. Është kompleks sepse bëhet fjalë për një moment ndoshta edhe psikologjikisht shumë të ngarkuar të gruas dhe askush nëse ajo i ka marrë me vete fëmijët e saj nuk ka drejt të marrë fëmijët, pra të marrë jetën fëmijëve, po nga ana tjetër si do zgjidhet kjo punë? Dhuna ndaj grave. Po e quaj mungesa e çdo shpresë për gratë. Se sot divorcohet një grua, nuk ka ku të jetojë, burri e nxjerr nga shtëpia, nuk ka me se të mbajë fëmijët. Jetimoret nuk kanë më vend, duhet shkojnë te pastor Paulini të lënë fëmijë. Domethënë është një situatë ku është shumë kollaj të flasësh për divorcin, por është shumë e vështirë nga ana tjetër, pa pasur anën psikologjike. Çfarë mund të bëhet në drejtim? Plus, përveç rasteve kur dhuna denoncohet që janë më të thjeshta, por në rastet kur dhuna nuk denoncohet, a mund të jetë policia, inspektori i policisë i zonës, që të ketë një informacion për atë që ndodh që të parandalojë? Ajo që kam thënë para pak ditësh lidhet pikës pari me nevojën për të rritur ndërgjegjësimin jo vetëm të viktimave, por të gjithkujt që ka djeni për një krim, pa harruar këtu që mos kallëzimi i krimit është po ashtu një vepër tjetër penale. Dhe ajo që dua të them është se ne duhet i nxisim të gjitha vajzat dhe gratë e këtij vendi të cilat janë viktima dhune. Se nuk është një jetë e vështirë që i pret, por është një moment shlirimi dhe lirie dhe t'ju them drejtën teorikisht balla, po a kanë bashkit shtëpia ku mundi apartamente ku mundi akomodojnë pa qiran 700-800 euro në muaj që se mbajnë dot, ku ti çojnë fëmijët, cilët duhen ushqyer ku baballarët ju japin as pensionin e ushqimit që e kanë detyrueshëm nga gjykata. Baballarët është një problem tjetër që jam i gatshëm të vi njërë në studio të flasë për këta lloj baballarës, po ajo që duhet kuptojmë është që me mbështetjen e shtetit dhe me angazhimin e një numrit caktuar organizatës jo qeveritare, në gjithë vendin pothuajse kemi vatra, streza sociale ku janë të akomoduar vajza, gra, të cilat janë shkëputur nga zinxhiri i dhunës dhe i vuajtjeve dhe janë gati për të filluar një jetë re. Janë 4700 raste gjatë vitit 2023 të raportuara për dhunë dhe afro 800 persona, kryesisht meshkuj, të cilët janë të arrestuar, të akuzuar për dhunë familje apo forma tjera të dhunës me bashkë. Por rastet kur nuk denoncohen, zotë Balla, se për këtë ju pyeta, inspektorët e policisë, a mund të marrin informacion që lidhet me informacionet jo drejt për drejt, jo me denoncimin? Se një grua ka shumë vështirë të kaloj derën e komisariatit policisë, të jemi të ndërgjeshëm për këtë gjë. Para pak javësh, në Tiranë, kemi pasur një rast ku bashortja, fëmijë dhe nëna e dhunuesit jetonin një tmerr prej muajsh dhe ka qenë policia e shtetit e cila përmes informacioneve dhe inteligjencës policore ka zbuluar rastin fal bashkëpunimit të banorëve të tjerë, pra të komshinëve. Dhe çdo sekond të këtij komunikimi publik sonde me ju, dua ta shfrytëzoj për të bërë një apel gjithë shoqërisë sonë. Pra, pjesa më e madhe e viktimave nuk e denoncojnë, sepse mendojnë që duan t'i shpëtojnë stigmatizimi, duan t'i shpëtojnë mentalitetin. Shoqëria i përqesh, familja i përzoj, thotë ke vendin te burri, ikte burri. Po denoncove burrin që ushtron dhunë, edhe duhet të sqaroj diçka që nuk është e thënë që të jetë vetëm dhunë fizike. Jo, më patjetër psikologjike, po patjetër. Duket që ka edhe dhunë psikologjike, dhe në këtë aspekt ne duhet të nxisim çdo vajzë, çdo grua të këtij vendi që ta denoncojë atë. Dhe bie shumë dakord me konstatimin që ju bëni, si mundemi ne të tregojmë që përtej denoncimit ekziston një jetë më e mirë. Patjetër. Pra, si do t'ja bëj për qeran, si do t'ja bëj për një vend pune? Dhe prandaj na duhet të bëj presionin të shoqërisë, të familjes dhe të shoqërisë
që e përçmojnë, anatemojnë, e marginalizojnë duke e konsideruar një grua të lënë, një grua që s'mbajti dot familjen, duke ju thënë që po i rrit fëmijët pa baba se babai është aty, është të mërshtë. Prandaj duhet që vajzat dhe gratë që denoncojnë t'i konsiderojmë heroina, t'i konsiderojmë shembuj suksesi dhe pozitiv. Dhe prandaj duhet shumë që të mos harxojmë shumë kohë me histori, konferencash në për hotele, Lema, e në për simpozjume. Por ajo që na duhet është që të mbështesim sa më shumë strezat. Unë kam qenë dy ditë më parë kam qenë në një prej këtyre strezave tek Vatra në Vlorë, kur janë 12 vajza dhe gra, të cilat janë prej kohësh që jetojnë aty dhe tani janë bërë gati që të kalojnë në fazën tjetër të integrimit, ku na duhet të gjem, padyshim do t'ja gjem një shtëpi të re, një punë të re, në mënyrë që këto vajza, këto gratë fillojnë një jetë të re, mundësisht gjenë një bashkëshortë të ri, për të treguar që për te i këti momentit vështirë, ekziston një jetë tjetër më mirë. Nëse janë shkolluar, duhet kemë prioritet në administratën publike, sepse edhe administrata publike... Rasti që përmënda, Vatra në Vlorë, për shembull, mundëson, edhe bursën e një trajnimi apo të një përgatitje profesionale, që të kemë një mundësi që një vajzë po të integrohen në rrjetën e punës dhe po ashtu të integrohen në shoqëri. Kam dhe dy pyetje.